Dy ditë para se të nisëshim për Kroaci, se kishim një shfaqje në Kroaci, do të takoja gjithë orkestrën, edhe kisha parë gjithë, po, kishë që fare, fare. Edhe erdhi Jakob. Erdhi Jakob, po dhe shof nga mbrapa që po me i violoncel që po fliste me kompozitorin e pashu. A, më në fund, thash njëri, ta mamë, këshu nga mbrapa duket mirë. Ashtë të qofëm kur të këthet. U këthyja kishe pasur një infekcion sy këtë vit, atë vit që unë johë, dhe kishe njërin sy pak më të mbyllur. Jo, bo, bo. Edhe thash, gjynaf, gjithë këtë djallë. Të mbrapë se kishte keqë. A i ka pido, no? Po, dollëm, po atë na dollëm me grupin. Edhe këto më merin, më talin një qikë me mua, se unë isha më e voglë, dhe me thënë. Kisha linur vidi 90, edhe këto më thonin, po ka njerës që linin vidi 90, si shtemi në tani ka njerës që linin 2018, 2019. Edhe talin një mua, shkojmë për pirneve, ky porosit qaj pjeshke, edhe unë gela kësho, unë mojito. Ndërko, thashun, a i kush është e voglë këtu, i thashtashin. Nese, komunke, shkuam në Kroatësi, aty nga cënjëve të parë nga Ana Jakopos. Unë nuk mendoja që i pëlqeja, me thënë drejten, sa shumë i rezervuar. Do me thënë, shkruan të gjithmonë në grupet e WhatsAppit për gjithë, asë njëherë veç, këshu, mua, për privatisht. Kur këthehem, fillon të shkruaj, këshu, thash mu, okej. Po prapë, këthë për jo punë asyrit, së më mbush i mundin, e këpon, së thash tashi, lezet që më pa i syri. Edhe, okej, në del një replik tjetër, në thrasin, shkojmë Sarajev, në Bosnjë e Herzegovinë. Ku shkojmë atje, tashi, ishe shëru syri. Kure pash Jakobun tani, kjo kishe vën një kapuqë tani, i mua më pëlqeu fizikisht, ndosha nuk është i bukur për gjithë, po për më shumë i bukur. Edhe, kishe vën një kapuqë këshu me këto sytë e zi, gjithë tiparet e zeza, te igra, si që përqenjë mua me ishë, këta ku përmë shumë, te igra, këta. Edhe, kure pash me sytë këshu me qërpikët e gjatë, nuk është isha do të mënë sy, do me thënë, nuk surprosh, sa më shifte, sa më shikonte, nuk arria do të shikoja më. Edhe kjo e kuptoj, thë që ishi filloj, ajo, filloj historie, edhe më pas, Jako po erdi në Romë, dhe që aty, nuk jemi ndarë më. Jako jemi këtu, thua në studion tënde, së bashku.